aktualiteti dhe rreth zhvillimeve më të fundit. Me mua në studio është Jola Hysaj, është sekretare për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike. Zonja Hysaj, përshëndetje, mirëseardhë në studio. Faleminderit. E gjithë vëmendja ishte ditën e djeshme, por që vijon jehona tek ajo çka ndodhi gjatë protestës së opozitës kur u sulmua kryetari i opozitës zoti Sali Berisha. Fillimisht një përshtypje të parë asaj që ka ndodhur. Atëherë, duke qenë se unë kam qenë shumë pranë zotit Berisha në atë lloj momenti, siç ishte bashkë me zonjën Garo, por ne ishte e papritur që e gjithë situata të degradonte në formë tillë, sepse në protesta gjithmonë ka qytetar që i afrohen zotit Berisha për të atakuar dhe për këtë lloj arsye askujt nga ne nuk i shkonte në mendje që do kishte një atentat politik të tillë. Por normalisht në ditët që jetojmë sot, çdo gjë është e mundur. Duke pasur një kryeministër si zoti Rama, çdo gjë është e prekshme dhe çdo gjë është e mundur. Ka qenë shokuese dhe njerëzit ishin normalisht të habitur, ishin të shokuar për momentin, sepse asnjë nga ne nuk e priste. Por ajo që ne kuptuam ishte që ishte diçka e mirë menduar. Sepse kur kuptuat këtë? Çfarë informacionesh ju erdhën ju? Atëherë në moment të parë asnjëri nga ne nuk kuptoi se çfarë ndodhi, përveç se kur pam një dorë e cila vinte në drejtim të doktorit dhe ndodhi çfarë ndodhi më pas. Dhe më pas që vet doktori edhe në cikletin në cilin ai po hiqte në atë lloj momenti, pra kishte edhe vëmendje nga ana tjetër për atë që i bëri agresori, por për agresorin ai i bënte thirrje truprojave, ju lutem lëreni Mjeranin se nuk e bën ai. Po, këtë e deklaroi edhe gjatë fjalës parë. Dhe këtë kjo ka ndodhur realisht në këtë lloj forme, sepse dhe vet turma dhe vet qytetarët që janë sulur dhe u drejtuan drejt agresorit. Ajo që ne vum re më vonë, që zoti Berçani e ka sqaruar edhe në daljen e tij televizive, ishte që zotëria ka qarkulluar rreth oborit të Partisë Demokratike dhe më herët, pra përpara se sa të niste protesta. Dhe në këtë lloj momenti nuk mund të themi që ishte një njerëz që kishte disa probleme psikologjike dhe kjo gjë ja ndodhi rastisht, sepse po e shoh që shumë herë nëpër media lakohet edhe kjo lloj gjëje. Kemi të bëjmë me një mesazh të pastër mafios politik, i cili filloi me Agon Channel, vazhdoi me Orën dhe vazhdoi me Tritolin që ndodhi në Prestige Resort. Kjo goditje që erdhi ndaj zotit Berisha nuk ishte një goditje vetëm ndaj tij, po ishte një mesazh mafios për mbylljen e gojës së opozitës. Dhe mesazhi që zoti Berisha dha me vjushmërinë, me qetësinë më të madhe kundrejt qytetarëve dhe jo vetëm, ishte që çfarë të lloj gjëje që të ndodh, ne do të ecim të gjithë bashkë dhe do të ecim të gjithë bashkë përpara. Atëherë, Hysaj, ty pyes, sepse ju pyeta edhe pak më parë, ju thatë që ishit pranë zonjës Garo në atë momente. Po, ne ishim. Sa larg jush ishte zoti Berisha? Ma përshkruani pak atë moment. Mund të ketë qenë 1 metër, 1 metër e gjysmë. Pra e keni parë gjithçka? Çdo gjë ishte përpara syve tan. Po, ju lutem ma përshkruani pak ju vetë personalisht. Unë personalisht jam shokuar dhe jam tronditur në atë lloj momenti, them drejtën, sepse ishte diçka e papritur. Çdo gjë ishte kundrejt një organizimi shumë miqësor dhe një organizimi i një proteste shumë normale dhe paqësore. Askush nuk priste që në atë lloj momenti do të ndodhte diçka e tillë. Aq më tepër kur kemi të bëjmë me një samit i këtij niveli, ku thuheshe që janë aktivizuar 16 lloje të sigurisë të lartë të forcave speciale. Do thotë që kjo siguria kaq e madhe e këtij shteti, i cili kishte marrë përsipër të zhvillonte një samit të tillë, ku ishte në atë lloj momenti? Dakor, ju lutem më përshkruani çfarë pat ju. Ajo që unë çfarë pa, ajo që unë pash ishte dora që ngriheshe e këtij zotërisë kundrejt zotit Berisha në atë lloj momenti dhe çdo gjë nga një jetë si normale, që një shpërfytyrim i gjithë secilit nga ne në atë lloj momenti. Cilat ishin veprimet që bëri përpara se ta godiste zotin Berisha, sepse e kuptoj që ndoshta nuk e keni patur fokusin aty. Ne nuk e kemi, sepse mendoni që ishte, kush nuk e priste diçka të tillë, sepse përpara zotit Berisha qëndrojnë gjithmonë mediat dhe normalisht ishte ai rrethohet edhe nga truprojat e tij, por jo vetëm. Po ky person arriti deportante.
Dhe kjo ishte më e çuditshmja, sepse ishin mediat përpara dhe askush nuk e priste, sepse kanë ndodhur protesta gjatë gjithë kohës dhe po protestojmë gjatë gjithë kohës. Dhe në asnjë lloj momenti zoti Berisha në natyrë takon çdo qytetar dhe çdo qytetar arrin që të afrohet pranë tij. Dhe ai ka menduar normalisht që po i afrohet një qytetar për të atakuar, askush nga ne nuk priste që do të ndodhte ajo që ndodhi. Dhe të them të drejtën, jo vetëm që jemi trëmbur, por nuk kuptonim se si do të merrte e gjithë situata, sepse në një situatë të tillë mund të kthehesh e gjitha dhe në një formë tjetër. Mund të... Në fakt pati tentativa, ishte pati irritim? Ishte provokim i qartë për të pasur rrëmuja dhe për të agravuar situatën. Por vetë zoti Berisha, si lider i Mirëfillit që është, mori një pozicionim që kur në gjendje në cilën ai ndodhej, gjeti forcën dhe të merakose edhe për agresorin e tij. Kjo do thotë që nga të qenurit mjek, pjesa humanitare e tij edhe në atë lloj situate që gjindeshe, ishte akoma aktive dhe është akoma aktive. Turma ishte normalisht shumë e revoltuar dhe e shokuar dhe ne nuk e dim se si mund kishte reaguar kjo turm kundrejt pjesës tjetër që ishte dhe policia, sepse policia ishte vetëm disa hapa larg nesh dhe disa hapa larg agresorit. Pra nuk e pas kanë parë këta njerëz që një njeri që nëse do ishte i sëmur, siç thuhet, do të shfaqte dhe shenja tjera. Dhe nuk mund të dal brënda një periudhe shumë të shkurtër, ne kemi parë që çështje të ndryshme të qeverisë nuk dalin, nuk del drejtori i policisë me një herë me një deklaratë apo vetë kryeministri i cili gjatë samitit tentoi ta shmangte përgjigjen, duke thënë që ne kemi dhënë një përgjigje zyrtare në portalet qeveritare. Gjë që zakonisht nuk ndodh sepse kryeministri përdor Twitterin, Facebookun dhe Instagramin për dhënë mesazhe të tilla. Nuk përdor zakonisht pikërisht portalet qeveritare. Dhe të dalë në një periudhë kaq rekord të dhënat e një vërtetimi mjekësor i cili del nga një klinik private është pak e dyshimt për faktin e vetëm, sepse secili nga ne për të shkuar dhe për të marrë një vend pune i duhet një vërtetim mjeko-ligjor që secili nga ne është i aftë për punë, i cili merret në shtet dhe merret me tre vula.